Se i kujtoj kjo puna që tha mu ke femën. Wow. Sa të mëdhaj ai. Stratega, të lindur. Alba analizat e veta. Vazhdon. Pasa, Ah, na Alba. Të po lodi. e thosh. Amo, Njëta të Për muhabete. këta i kapito që asë të vapë, kërkasa. Dhe çka kanë bërë ata dje natës, u çu natën ajo. Ato motra. U fut shkurt a doli ajo. Unë me pas ftyrë si ti nuk isha rrit me ta. Si kush more? E butë motrën dasmorit, o vlla. Ti s'ke ftyrë. Ti s'ke ftyrë. So lek unë pagu? Zatë të dojnë të bëjmë shqiponjë. Po më pajtua, unë me ndnime, me ndnime, do kolegë të tu më ka thonë 20 mjerë kjo. Po, a u dole për lojme që kësen? Nuk u dal, po unë e di. Jo, jo, ti tha u dole për lojme dje. Nuk e di U ku dal rrenc. jashtë, tregojsh. Ti tha u dole për lojme. E shef ti vet. U rrenc. O e sheve, ti je matrapaz. Edhe rrenc, the me mashtrues. emën, me mbiemën. Ti mas gjysë orët kanë re dasëm se s'ki mujt me knu, se s'ke mu kalë ma shumë se një orë. Qaq, mas një orë ti s'mundesh me këndu, se t'nalet kjo. Ti prapë prej jashtë, hajde A, këtu. a pi kallëzon sene që të kanë ndodhë vete katastrofa? Mu që më ndodhin, unë i them, po, e vërtet, që më ndodhin. Po, dhe Sepse sene unë e tua kam pi moshë ma kallëzon. ma shumë se ti. Për mua e Edhe di. krimtari kam ma shumë Për se ti. mua e din krejt. A kuptone? Ti sen Kush s'je. është vallai ti me Ti je inatxhi. Si ato femë rrugë be. Ti- Çe sa di Ti je inatxhi, Ti, ti je inatxhi, Sigurisht je pozitiv, ngjitur, jo negativ. Bën Pozitiv magji, dhe ja, jo ja, ja. negativ. Inatxhi. Ti je njeri më i fshehur që fur këtu, krejt kanë i toni. Këtu, për këto, atje, për këto, atje, për Igir, këto, ti je buri me pelena. Me papersa. Qaq. Bur, unë çka them bërëm, i them goj, gabim pa gabim, e them, e boj. Edhe bën Po ti seç dhe je për shkojash njeri. Atje, Ruja tina Edit, kundër Edit. Bën seç dhe për njeri. Kurse si seç dhe bëhet vetëm para Allahut. O, zot i madh. Jo, jo, po normal unë e po, amo ti bën për njeri. Gabim aty ti dukat s'ke drejtë, ai musliman. Njeri S'ke drejtë ol. dukat më pari. Njeri S'ke- lig. Dukat nuk ke të drejtë me marrë se Njeri musliman. lig. A din? Unë e bëj Njeri seç dhe lig. vetëm para Allahut. Edhe aty kom thonë Allahu E Ekber. po, me po më dje për këmbën Ka seç ti dhe për fe par Zotit, pijanec. Pijanec. Njeri lig. Dasmor me të marrë ty, i japin 200 euro. Shqyqër, shqyqër Po, që ti e s'ndon nguc kërkush. motrën dasmorit, e ki nguc. Veç fol, Mos veç tani, fol, qa- veç fol. Ti këtë javë, jo javën tjetër shkosh të poshtë. U kry. Qash. Ti vetëm një muj ki najt, ki prajt. Ti shkosh për igin atje, këtu është ndryshe. Për labinotin atje, këtu ndryshe. Atë si gratë ata që bu. Po du me ta përmend. Ti Si shkosh cilat nalt, gra? shkosh kundër Edit. Ty të është vllaçko, strellci, nuk e di çka. Mashtrusve. Qash. Kush Tu po e vlla, fol? unë ku ta them, gabim pa gabim, e them goj. Francais, i thojnë assume qu'est-ce que tu fais. Assume. A din, unë jam gabimtar. Po e them goj. Amo Nuk bën jam si ti. bën seç O dhe ti, njeri o këtu. ti, Seç dhe bëj vetëm për Allahun, o ti glup, se kur bish kur O bish ti to, çka, o ti seç dhe çka? vetëm Glup. Aha. Glup je. Okej. Kur bën seç dhe është për Allahun, mos e të kishin këtë dinjaje se musliman je zdi Po që ata ty duhet me të ardhë marrë për këmbën seç dhe këto. Cilët janë parimet islamit? Mi trego Veç pesë, ato që e ke bërë ti dje ajo s'është parim. Vetëm pak. Veç ato. Cila? Po që do jashtë nëse nuk dënohen Po personalisht. edhe ke bo ben Nëse Allah. nuk ka, dëgjoj, nëse Ke bo nuk ka ben Allah. Dënim personal. penalizim për ju, Po për neve. nominimi për gjithë nuk është dënimi Gre, për u bo, që e kam kërku, në Ke diçka dal- du të më bo. ke ba Edhe ben rregull. rren. Edhe Ja, ja, ja. Ja, po. Le, mos u kap Lodi, se No, ti unë veç po të kallzoj. ka dalë shumë sene, shumë. Çka ka kur s'ka dalë publikë ka ditë i ditë zbar. Ka dalë. Do të thotë ti je gënjeshtar. O, kena mu knaq, Unë, zotën. kur e dem, Ti s'je. Jasum, unë, s'je, po. Sa dush? Këtu, sa dush jam. Unë kur gënje diçka e them, po. A kupton? Që është pjesë e lojës. Ama ti je gënjeshtar. Ti në përdarsma nuk ke lënë femër pa ngut. E din ti mirë kon. E din edhe dikon familjes teme. Ta tregoj tani. Okej, okay. ata është dule tjetër Prit, kosh. prit, pak. Ki nis personale, e kryen personale. Ti e din ato. A, Shqyqër që kem njerëz që janë ardhur pi jashtit Jo, këtu, jo, jo, që jo. kanë me të kallzu shumë mirë Maqedoni, edhe Maqedoni ku ki qenë, ki pagu 20 mijë me ta fal. Ti e din ato. Pe presëm të premten, noti. Ata që të kanë marrë ty darsëm, du të me ardhur turp. Inatxhi. Po, jo, nuk Shkon jam bën inatxhi. se, s'ko bësh se Ina se Gjilla, atje. ti si e këngëtar dhe sa në shkosh në Romë dhe Ashkali, ti din ato. Shko mëre A bë kupton, e? seç dhe atje ku s'duhet. Se është dhe bi vetëm Allahut. Edhe se është dhe moment që bi që tu tokë, për Allahun, Allahu Ekber. A, do më thënë, ata që janë lojtar musliman, që po bin sejde, po bin për njerin, a. Po ti e glu par zotit s'din sen. Shkëm, a jam që e gojnë ti lap. Sërvesh ti vjen budall. Që e me më gjes, tu ishte ti s'di Ej, qaj tu. cila fjala shqip për gllup, se ti e din atë gjuhë ma mirë se shqip. A? Aha. Po e di atë. Qatë gjuhë që e fol edhe në shpe. Qatë gjuhë që e fol edhe në shpe. Italisht, Italia na ka Edhe që këqyrë. Na ka marrë Shqipëria. E, lajme, lajme që jetu ja ushtu fare në kanë dojë ty. Stërgjyshi jam, stërgjyshi jam. ka Morre i vjen atina, morre i vjen atina këne kone. A stërnip. O ti, stërgjyshi jam ka vdek duke Shko më reshta ja u faren atje për shuj. Po, së ku du? Derisa më punon po, ky. Edhe ja u fol gjuhën. Patjetër, se nuk është marrë me fol kroatisht. Bosnjak. Ah, tash kroatisht kë ka. Jo, nuk është marre. Po jo si ju thoshe këtu mos folni serbisht. Çdo gjuhë që ka din, është mirë. Me ditë. A kupton? Okej. Në rregull jena. Do të të ardhë marrë që aje të mojë që aty në kratë majtë. Shko pagoj, shko atje që të rre, dasëm. Shko, shko se ja ke nguc motrën njerit. O, fol, fol, lapin atë treza, fol. Mos tanin, ku dush, dash këtu, ku dush. Aha, ndash të ndash ku? Ti thej, nuk i thash une. Ti të më kërcënu, fol, fol, unë e di me çfarë proteksi të tonë. Ah, okej. Unë e di se të njoh. A që ka që meqëm ja? Unë e të njoh tyje. A kupton? Zbesoj që je që ka që meqëm. Ti kush ke guxu me ecë vet, vet ke me ata dy, ti e din me kon. Aha. A kupton? A mos kjo lumtu shumë për mu, lavin treqa? Kur gjë s'është çka di, ala. Aha. Tash unë po ta tregoj, unë unë e ku marr personale me ty. E ku marr vesh se s'din ti kur gjë për mu. Unë personale, po me gjë, jashtë e ke gjë. Ti e din. E ku marr vesh se s'din kur gjë për mu. E mos e merr çao Benitën e Sasën. E ku marr vesh. Mos e merr se gruaja boll, boll ka e këshketa, mos e merr çao. Inatxhi. A kupton ajo? Inatxhi. Mos e merr çao. Inatxhi. Mos e merr çao. Ruje po des për inatit, ej. Unë? Po. Edhe ruja telin që ti mon vesht mrena, se veç ato e ki. Edhe 200 vjet me pas, s'mundesh me arrit kurgjë si unë. E vërtet. Urdhno. Po, që? A u bo grupa natural, a u bo grupa... Pa njeri me mlef, ej. Më kompleksuar. Komplekse shumë. Shko rri me njërin aty që ta ka po djallin kazino. Fal? Shko rri me njërin që ta ka po djallin kazino. O glup edhe njerë për ta të djali jem, punon sigurim, ti më konë si djali jem, ti mas pari, ai është i sigurum, tana vend, tana sendet. Sigurim shëndetësor, sigurim aksident, aksident nëse ke, ta tregoj. Ku do që është i sigurum, ka pasaportin kuq, edhe shqiptar, Kosovës. Edhe kuq, ai me kryq është. Kush jeton në Zvicër, po i ka sigurimet e krejt. Është ushtarak Zvicër, okej? Shumë mirë. Ti dush me shku te ambasada, atje me shënu do një emër kur mëri në Zvicër, ku me shku te ai, te ky. Edhe është shumë krenar për ty. Shumë sigurisht. I keq që i mirë, ka baba. Po, A kupton? Jo, jo, s'ka Ama nuk ku është të qaj. krenar me shku njeri, me thonë e kom nguc motrën. Po, po. Ti ai që ke nguc motrën, o ti djalë. Po, po. Das mort ja ke nguc motrën. Kqyri, kqyri kamera. I po i kqyrin e ta kqyrin kamera ty. Ja ke nguc motrën. Edhe të ka, o vlla, të ka ardhë Prishtinë njeri, ja ke dhënë pare për me ta fal. So? A kupton? Ti e din ato. Jo, so, se ke Ti e kallzu din, dje edhe sa. kujt çka kret. Jo vetëm njoni, po shumë veta. Kujdes mos biesh. Çështu. Po, si ka më retën ato pare, ti ata jem fukara, më the fukara S'ka dje. nevojë ki avokat i. A më the- A më the, a më the fukara dje. Nëse s'ke pare, kur don jashtë i japi. Për që ata e i borxhev ti. Se i kallzon senet e tua E, këto. borxhe është njerëzore. Aha, Me pas një qenë gjallë shtëpia, edhe mos me pas borxhe është e pamundur. inatxhi, Edhe shteti. ranc. Valla mama ashtu se ti, rrec, kurvar, që i nguc gratë në për dasmë nuk ka. Qaq. I nguc dasmë, dasmë. Ku? Po. Ai. E nive edhe vetë. Inshallah e pon edhe këta, se më vynë për të premten. O, që, sa, sa. Sa hipokrizi ka këtu, o zot. Sa hipokrizi. Nxin jetën e dikujt për loj dhe pastaj kthejnë një konkurrent dhe japin dhe 20.000 euro. Ma kap çik logjikën se unë nuk e kap dot, o va. Nuk e kap dot. Edhe senet shpekta që i ka shpi këto. A di që më tha dje? Për që cenin që për përmend të në kohë, që për do këtë interesant, ketë portalet tha kanë shkru. E tash kur e veta se tha jo, tha këtë senet di veç unë. Duhet me pas kujdes me aty kushtrim, kështu si të paraqiti lebi, Qenë ka dhe thashë the me xhifli, s'ke kejt cepa me. Që ke thënë për mua? Gjithçka. S'ke lënë asgjë pa thënë? Nëse lënë, që? Kështë marrë shumë me Terezin. Do tjera i kom lanë për ma vonë. Po pse e ka kap keq toni me ty? Hmm? Ka kap keq toni me ty. Ka ardhe nati që e kom nxjerr jashtë. Ah, po që... Sa ju koni bindën që... Klodin e ka kap dhe me ty. Tash, edhe një tru nëse e logjikan, më nësh me di pse. Edhe nona e Venitës që foli tje. Ajo i tha, relax, si isha aty. Isha e para fare ke dera, dhe ajo po e ke pasur zhvindën edhe unë geca s'po, s'po ikja dot. Jo, Edhe i tha, relax. Qka tha, so ke mrena, Hmm? që foli për mua, nive. Po, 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 në ato edhe aty të tha. Mm. Jeta më e mire. Po, E, tani normalisht njëri kur hin me tën këtë vrull, dina me tën këtë qef për me fitu që Po. bën gjithçka, që sakrifikon gjithçka. Edhe që si vjen asnjë koment pozitiv për kur gjë, normalisht që tani e full tën këtë budallak, e nive edhe vetë. po, po. Ajo është... Unë i kam marrë masa ta për 5-6 nominime. E, që, e kupton? As t'jepa, Hmm? as t'jepa cigara? Jo, Po jo, më nej ma qështu. dhe një. Jo, më dhe një dy të filluar, atë marrë dhe dy. Se të qameti për dy. Mos u bëj si toni ju, ta maqar. Se ne ta maqar e kemi të kundërtën. Ju thu një kurnac, a? Po. Ta maqar i kemi ai që është lakmitar, që do shumë e më shumë. 5-6 nominime i ka marrë masa, që me demek ka hedhur. Të zoti, të merë. Kapem çik me ardit. Hmm? Kapem çik me arditin, them. Djeve shfillut, a? Po se u çu, edhe vajti përballë Albës. Edhe Alba direkt. E bëjmë kertën. Qa the ti, i thash unë? Mos u merr fare me mua, i thash edhe ti, i thash. Vërtet je, i thash edhe po dëgjon? Jo, unë s'fola, tha. Po i thash pse vajta aty, pastaj? E po vajta për krejt tjetër gjë. Unë sa i natë kam, po më mirë më dil përballë, më. Dil ore përballë. Të merri kanë të gjonat kështu. Madhështia e tij. Nxina pak atë. Zeu, zeu, sa dhe unë do, ashtu këto e do ike. Të na thojnë, Rokjo deke u pom. E, edhe këto rëndë sene i pom, plot. Po, po. Ne e kemi qa nuk i ra me jetu njeriu. Kështu që, e rastisi dhe kjo. Do i kjo, të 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 të, të bëhem gati, të bëhem e bukur. Të vishem bukur.